Policia arrestoi basketbolistin e Tiranës Bruno Daliu pas dhunës që ky i fundit ushtroi ndaj arbitrit. Gjatë ndeshjes mes Tiranës dhe Teutës në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës, 34-vjeçari u acarua me gjyqtarin Jurgen Muho, pasi ky i fundi ndaloi lojën. Në këtë moment basketbolisti i Tiranës goditi disa herë me grushta 26-vjeçarin. Nga goditjet e marra arbitri Muho mbeti shtrirë në tokë, ndërsa u desh ndërhyrje e basketbolistëve të tjerë, si të Tiranës dhe atyre të Teutës, për të ndaluar Bruno Daliun. Ky i fundi do të përballet tashmë me veprën penale goditja sportistit, trajnerit, arbitrit dhe ndërmjetësit sportiv. Për këtë veprim Daliu përveç problemeve me ligjin rrezikon të dënohet me përjashtim prien nga basketbolli. Dhuna në sportin shqiptar është një fenomen i përsëritur, ku shpesh viktime këtij akti janë gjyqtarët.